Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicioni qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Qeveria vendosi sot që të shpërblejë me 3.000 lekë të reja pensionistët. Janë 633.000 pensionistët dhe persona që marrin pension, të cilët do të marrin pagesën me rastin e festave të fundvitit. Pagesa do përballohet nga buxheti i shtetit dhe fondi i sigurimeve. Qeveria ka miratuar një projekt ligj që liron nga burgu shumë të dënuar. Përfituese kryesore janë gratë e dënuara, një pjesë të cilave do të dalin nga burgu, por sipas ministres së drejtësisë, përfitojnë të miturit ata që janë dënuar me 2 vite burg ose kanë edhe 2 vite dënim, si edhe të moshuarit mbi 60 vjeç. Pak është në ditët e para të krimit dhe prokurorët janë duke marrë në dorë dosjet e krimit organizuar dhe korrupsionit. Por çfarë presin qytetarët nga SPAK? Ne pyetëm disa dhe ata kërkojnë që SPAK t'i jap fund vjedhjes së pronave. Gjykata liroi nga burgu këngëtarin Aleksandër Gjoka, i arrestuar nga policia për shkak se ishte kapur i dehur në timon. Para gjykatësit këngëtari tha se ky ishte një rast i veçuar. Policia në këto ditë të fundit të vitit, kur gjatë festave të i kalohet me përdorimin e alkoolit, ka vendosur një plan sigurie. Një sasi prej 10.000 lodrash është bllokuar për shkak se nuk jep siguri. Inspektorët e mbikëqyrjes së tregjeve kanë dalë në terren dhe tregojnë se cilat janë lodrat e pasigurta. Origjina e tyre është nga Kina. Ende ka shpresë është kënga që Top Media ka zgjedhur për të përshëndetur të gjithë shqiptarët në këtë fundviti. 51 personazhet kryesor kanë kënduar në nder të 51 viktimave të tërmetit të 26 nëntorit. Qeveria vendosi sot që të shpërblejë me 3.000 lekë të reja pensionistët. Janë 633.000 pensionist dhe persona që marrin pension, të cilët do marrin pagesën me rastin e festave të fundvitit. Pagesa do përballohet nga buxheti i shtetit dhe fondi i sigurimeve. Marrjen e këtij vendimi kryeministri Rama e lajmëroi pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste. Ai komentoi gjithashtu edhe çështjen e Bashkisë së Shkodrës, por edhe marrëdhënien me opozitën. Ndjekim Muhamet Velion. Qeveria përmes një vendimi dha fund dilemës në dhënien e shpërblimit të fundvitit për pensionistët. Vendimi i qeverisë këtë të martë u akordon moshës së tretë një shpërblim prej 3.000 lekë. Vendimeve të qeverisë sot i parapriu mbledhja e fundit për 2019 e kryesisë të Partisë Socialiste, me fokus organizimin e kongresit të 29 shkurtit 2020. Megjithatë, kryeministri foli edhe për çështje të tjera. Për mosvëndësimin e kryetarëve të bashkive Shkodër, Vorë dhe Durrës, kryeministri ja kaloi përgjegjësinë presidentit Ilir Meta, kur i përmendi atë që e quajti inerci dekretesh dhe ç'dekretesh. Ne kemi për detyrë të garantojmë vazhdimsi normale të qeverisjes aty ku ne kemi fituar bashkitë dhe ku praktikisht kemi 2 vakanca. Besoj që kjo po ndodh, ndërkohë që për sa i përket Shkodrës nuk ka një vendim, edhe për fat keq Shkodra është në situatën më të rëndë nga kjo pikpamje, sepse ka një kryetare që është kryetare dhe s'është kryetare dhe faktikisht ka një vakum në këtë aspekt. Në vend të një kartoline urimi për mikun e tij Lulzim Basha, i pari maggiorancës socialiste, i kujtoi opozitës se qershori 2021 është afër. Sigurisht që do ishte mirë që Partia Demokratike të ishte në parlament, ka marrë vendimin e vet tiki. Është një vendim që tregon se ka dëmtuar rënd vetë Partia Demokratike, ka diskutim që ne jemi të gatshëm të ulemi në tryezë, ne jemi të gatshëm të diskutojmë, ne jemi të gatshëm të dëgjojmë, mbajmë shënim, të reflektojmë kur shohim se ka ide dhe ka sugjerime pozitive, por ne jemi të votuar dhe dënuar të udhëheqim. Nuk jemi këtu për të ndjekur tjerët, as për të pritur që dikush të zgjodh nga gjumi apo të përfundroj atë shtriqjen përpara se sa të vim punë. Rindërtimi, theksoi kryeministri Rama, do të jetë për vitin 2020 prioritet mbi të gjitha prioritetet e qeverisë.
Qeveria ka miratuar një projekt ligj që liron nga burgu shumë të dënuar. Përfituese kryesore janë në gratë e dënuara, një pjesë të cilave do të dalin nga burgu, por sipas ministres së drejtësisë, përfitojnë të miturit ata që janë dënuar me 2 vite burg ose kanë edhe 2 vite dënim, si edhe të moshuarit mbi 60 vjeç. Këshilli i Ministrave miratoi të martën projekt ligjin për amnistinë e personave të dënuar. Gratë janë ato të cilat do të përfitojnë më tepër. Nga 56 gra që vuajnë aktualisht dënimin, përfitojnë lirim të menjëhershëm gjysma e tyre. Thënë më qartë, fitojnë lirim 28 gra dhe ndërkohë përfitojnë ulje me 1/3 e dënimit të mbetur 28 gra të tjera. Përfitime nga amnistia do të kenë edhe të miturit. Përfitojnë gjithashtu dhe 4 të dënuar të mitur, ku vuajnë sot dënimin dhe 2 të tjerë përfitojnë uljen me 1/3 e dënimit. Krahas grave dhe të miturve, projekt ligji që pritet të kalojë në kuvend, parashikon përfitime edhe për burra dhe të moshuarit mbi 60 vjeç. Përfitojnë edhe një numër i konsiderueshëm burrash, të cilët janë dënuar me dënim të formës së prerë deri në 2 vjet, vendim i formës së prerë deri në datën 30/9/2019, ose u kanë mbetur për të vuajtur nga ky dënim deri në 2 vjet burgim. Gjithashtu, një kategori tjetër përfituese janë dhe burrat mbi 60 vjeç, të cilët nuk janë dënuar për vepra penale që janë të ndaluara për të përfituar nga amnistia. Por edhe pse një pjesë të dënuarve përmbushin kushtet dhe kriteret për amnistin, ata nuk do ta përfitojnë dot nëse kanë kryer vepra penale të rënda apo shumë të rënda. SPAK është në ditët e para të krimit dhe prokurorët janë duke marrë në dorë dosjet e krimit organizuar dhe korrupsionit. Por çfarë presin qytetarët nga SPAK? Ne pyetëm disa prej tyre dhe ata kërkojnë që SPAK t'i jap fund vjedhjes së pronave. Pritshmëritë për prokurorinë e posaçme SPAK janë të larta dhe qytetarët po e shprehin këtë gjë me denoncime, të cilat kanë filluar t'i depozitojnë pranë zyrave të prokurorisë antikorrupsion dhe antikrimit organizuar. Disa qytetarë kanë dorëzuar kallëzime se takon çështjes së pronave, të tjerë kërkojnë hetime për prokurorët dhe gjyqtarët dhe të tjerë kërkojnë ende drejtësinë e pagjetur. Arben Myzeqari është njëri nga denoncuesit që ka shpresë tek SPAK. Ai kërkon hetime nga prokurorët e posaçëm për një varg akuzash, por në vetvete denoncimi lidhet me një pronë shtetërore në Fier, me sipërfaqe 460 metra katror truall. Kam kallëzuar për veprën organizat kriminale. Kam kallëzuar kundërshtarin tim që kam prej 8 vjet e gjysmë që luftoj me të dhe prokuror dhe gjyqtar, pasi nuk kemi të bëjmë thjesht me krimin e vjedhjes së pasurisë private, por më shumë tani unë do luftoj për pronë shtetërore. Myzeqari ka testuar më herët disa prokurori e tashmë mendon që çështjen e tij mund ta zgjidhë vetëm SPAK. Pse ke pritshmëri nga SPAK-u? Unë kam pritshmëri nga SPAK-u sepse është i vetmi institucion i cili do të ketë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë vetëm te Amerika kam shpresë. Dhe mundësisht të ishte të gjitha dhe tikja. Të kanë lodhur? Jashtë masa. Më ka lodhur dhe padrejtisht, sepse thonë që e drejta e vonuar është e mohuar. Mua më është mohuar e drejta. Unë tani nuk kërkoj më drejtësi. Unë kërkoj vetëm zbarjen e vërtetës. Sikurse 55 vjeçari, kallëzime dorëzuan gjatë ditës edhe qytetarë të tjerë. Mes tyre shtetasi Vilson Çobani, i cili prej vitesh ankohet në të gjitha gjykatat për gjyqtarët e prokurorët, ndërsa përmes avokatit të tij dorëzoi kallëzim penal edhe Arbër Çekaj, i cili pretendon se i kanë falsifikuar të dhënat e hyrje daljeve nga sistemi TIMS. Ky është Top Channel. 2 persona janë plagosur në qytetin e Durrësit pasi një pemë u këput dhe ka rënë mbi kalimtarët. Ngjarja ndodhi në një nga rrugët kryesore të qytetit dhe është regjistruar nga kamerat e sigurisë. Një incident u shënua me zgjidhjen e kësaj të martën në Durrës kur një palmë ra në tokë dhe lat plagosur 2 persona, njëri prej të cilëve pësoi lëndime të rënda, ndërsa tjetri u dëmtua më lehtë. 2 të plagosurit kanë qenë duke kaluar në momentin kur palma ra në trotuar. Sigurisht shihet edhe nga pamjet e sigurisë, pema është thyer në më shumë se gjysmën e saj dhe ka rënë në rrugë. Të lënduarit janë dërguar në spitalin e Durrësit, për njërin prej të cilëve shërbimi i urgjencës u detyrua të kryejë një mini kirurgji pasi kishte psuar çarje në kokë. Shumë kalimtar janë mbledhur aty më së shumti për shkak të kuriozitetit, ndërsa nuk mungoi edhe dëmtimi i një motorri të parkuar.
Deti me forcë të madhe dhe dalg po vjon ende veçanërisht në bregdetin e jugut. Dalgët me forcë deri në 8 ball kanë shkaktuar dëme në zonat bregdetare, ndërsa janë vënë rrezik edhe mjetet e vogla lundruese të ankoruara në portet e vogla të peshkimit. Pronarët e tyre kanë nxituar që të largojnë me shpejtësi mjetet që mund të shpëtoheshin. Një ditë më parë dalgët e mëdha arritën që të hynë deri në tokat bujqësore të fshatrave që ndodhen në anë të detit në Vlorë. Gjykata liroi nga burgu këngëtarin Aleksandër Gjoka, i arrestuar nga policia për shkak se ishte kapur i dehur në timon. Para gjykatësit, këngëtari tha se ky ishte një rast i veçuar. Policia në këto ditë të fundit të vitit, kur gjatë festave tejkalohet me përdorimin e alkoolit, ka vendosur një plan sigurie. Ndjekim Andi Borën. Rrugore e kryeqytetit ditë në hënë ka njoftuar se gjatë kontrolleve të ushtruara ka arrestuar 18 shofer, 13 prej të cilëve ishin në gjendje të dehur, e po ashtu hoqën edhe 49 patenta për shkak se drejtuesit ishin në efektin e alkoolit. Ky i fundit është një nga shkaqet kryesore të aksidenteve me pasoja dhe vdekjen, ku vetëm gjatë 9 mujorit të parë të këtij viti, nga 157 të vdekur, 44 prej tyre humbën jetën për shkak se kanë qenë të dehur në timon ose në efektin e alkoolit. Përdorimi i alkoolit gjatë drejtimit të automjetit vuri në prangat e policisë këngëtarin e njohur Aleksandër Gjoka, i cili në testin e alkoolit rezultoi me 0,66 mg per litër. Ndërkaq, mes ditën e së martës, ai doli përpara gjykatës, e cila vendosi masën e detyrimit të paraqitjes për të. Megjithatë, gjatë seancës me dyer të mbyllura, Aleksandër Gjoka i tha gjykatës se ky është një rast i veçuar. Ditët e fundit të dhjetorit dhe ditët e parë të janarit paraqesin një ambient më të pasigurt për shkak edhe të konsumit më të lartë të alkoolit që lidhet me festat e fundvitit. Njerëzit pinë më shumë. Festat e fundvitit, nata e Krishtlindjeve dhe ajo ndërrimit të viteve, do të kenë masa shtesë të policisë së shtetit për mbarvajtjen e tyre, duke kaluar strukturat e policisë në gatishmëri dhe shërbim të përforcuar. Të njëjtat masa do të aplikohen edhe gjatë ditëve të para të vitit 2020. Por kontrolli i automjeteve për shpejtësi dhe i shoferëve për alkool është vetëm një nga pikat e planit të masave. Policia e shtetit ka planifikuar masat për mbajtjen kontroll të situatës sigurisë në veçanti në sheshe publike, në qendra tregtare që frekuentohen nga një numër i madh qytetarësh, lokale dhe restorante apo sheshe ku do të organizohen aktivitete festive e tjerë. Top Story sjell sonte në mbrëmje një investigim për atë se çfarë ndodh me tregun e bebeve në Shqipëri dhe tregon pse vendi ynë është kthyer në një destinacion me interes global. Një investigim i emisionit Top Story në Top Channel ka zbuluar se Shqipëria është kthyer tashmë në një destinacion global për lindjet me nëna surrogato, një praktik totalisht e parregulluar me ligj në vendin ton. Surrogato quhen ato gra që japin mitrën e tyre me qira, që do rrisin fëmijën e dikujt tjetër. Janë me 10 agjenci online që ofrojnë surrogacin, duke sjell vajza nga vende si Ukraina dhe Gjeorgjia për të ofruar këtë shërbim në spitalet private të Tiranës. Surrogatot tona janë kryesisht shtetasit e Europës lindore që jetojnë në Tiranë. Ato kalojnë në procedura rigoroze para se të pranohen në program dhe duhet të kenë pasur minimumi një shtatzanit të suksesshme më parë. Top Story ka zbuluar edhe se si çiftet homoseksuale dhe individët beqar mund të bëhen prindër përmes këtyre praktikave në Shqipëri, ku ka një boshllëk ligjor total. Sjellim jetë njerëz, pra ajo që është e ardhmja dhe i sjellim jetë duke mos pas një kuadër ligjor të qartë dhe secili duhet mbaj përgjegjësi dhe të mos abuzojë me këto të drejta. Ndërkohë probleme serioze dhe mendjeshmëri sociale ekzistojnë edhe në fushën e dhurimit të vezëve apo të spermës, gratë që lindin fëmijë në moshë mbi 50 vjeç, apo mënyrës se si përzgjidhet seksi një fëmije në laborator. Top Story do të tregoj me detaje se si abuzohet në secilën nga këto fusha. Nga ana tjetër, çmimet që duhet të paguajë një çift në spitalet private për shërbimin in vitro janë shumë të larta dhe abuzive, ndërkohë që një laborator shtetëror, i dhuruar nga Bashkimi Evropian që mund të ofronte këtë shërbim falas, nuk vjet në punë për arsye absurde. Një sasi prej 10.000 lodrash është bllokuar për shkak se nuk jep siguri. Inspektorët e mbikëqyrjes së tregjeve kanë dalë në terren dhe tregojnë se cilat janë lodrat e pasigurta. Origjina e tyre është nga Kina. Ndjekim Donaldi Orgonin. Mbi 10.000 lodra për fëmijë janë bllokuar ditët e fundit nga Inspektorati i Mbikëqyrjes së Tregut pasi kanë rezultuar të rrezikshme dhe nuk përmbanin logon certifikuese CE të Bashkimit Evropian. Analizat janë bërë në Itali, thot kryeinspektori i mbikëqyrjes së tregjeve Lavdrim Sahidaj.
Kemi bërë një sër analizash të certifikuara në laborator të akredituar në Itali, pas marrjes së mostrave të lodrave që janë në tregun tonë, dhe në rezulton që një pjesa më e madhe e tyre me probleme kimike jashtë normës e lejuar për të tregtuar në tregun me shumicë dhe pakicë. Kjo është lajm një nga lodrat më të preferuara të fëmijëve, por nga shumica e kontrolleve të Inspektoratit të Mbikëqyrjes së Tregjeve, ky produkt ka dalë problematik. Ndërkohë duhet bërë kujdes në çdo blerje. Prindërit duhet kujdesen në momentin që ata kanë vendosur të blejnë lodra për fëmijët, pasi janë me rrezik shumë të lartë kimik dhe fizik gjithashtu. Kanë parasysh lodrat që thyhen, gëlltiten nga fëmijët, kanë parasysh element kimik toksik jashtë çdo norme të lejuar. Nuk ka vend për panik pasi jo të gjitha lodrat janë të rrezikshme. Prindërit duhet të kujdesen që markimi i CE të jetë brenda produkteve që blejnë dhe jo vetëm në ambalazh. Qytetarëve, për lehtësi, ju këshilloj që para se të blejnë një produkt të tillë duhet të verifikojnë markimin CE brenda lodrës dhe jo jashtë lodrës, që thot jashtë e paketuar, sepse ndodh shpesh që markimi CE është i vendosur në ambalazhin e lodrës, por nuk është në lodrën përkatëse. Në Shkodër, mali i Taraboshit është kthyer në një Betlehem. Etrit kapuçin improvizuan lindjen e Krishtit. Ndjekim Klodian Zhivane. Mali i Taraboshit u kthye në Betlehemin e Judes. Besimtarët e krishterë dhe etrit kapuçin të Shkodrës na rikthyen pas në kohë në periudhën kur lindi Krishti. Në vigjilje të Krishtlindjes, të rinjtë e kishës improvizuan Betlehemin e gjallë, stallën ku qëndrojnë Maria dhe Jozefi, ushtarët romak, mbretin Herod, dietarët si dhe barinjtë të cilët marrin lajmin e mirë të lindjes së Jezu Krishtit. Kjo është një punë rreth 2 mujore të rinjve shkodran për të cilët arqipeshvi i Shkodrës, Angelo Masafra, ka një apel. Në mesazhin tradicional të Krishtlindjes, ai u bëri thirrje të gjithë shqiptarëve, sidomos rinis, që të mos e braktisin vendin. Jesu Krishti hyn me ne e bekoftë këtë tokë, i dhënë të asaj paqe qetësi, i shëroftë të sëmurët tanë dhe zemrat e plagosur prej tragjedis, pas të mëshirë për të vdekurit. Qoftë udhëheqëse i mendjave tona, zjarri që ndesë zemrat tona, veçanërisht të atyre të rinjve që të pashpresë, po kërkojnë diku tjetër realizimin e tyre, në mënyrë që të dashuruar më shumë me vendin ton, të qëndrojnë këtu me qëllim që Shqipëria jone e bukur të rindërtohet me bashkëpunim dhe dashurinë e të gjithëve. Dhe në fakt të gjithë kanë një urim ose dëshirë për këto festa. Ndjekim për mëngjer Juli Ristanen. Santa Clausi ose babagjyshi i vitit të ri, siç njihet në vendin ton, është një figurë e dashur, e cila e ka origjinën nga kultura e krishterë perëndimore. Thuhet se babagjyshi u jep dhurata vetëm atyre fëmijëve, të cilët janë sjell mirë për gjatë një viti. Çfarë dëshiron ti për vit të ri? Një biçikletë. Thua që do të plotësohet dëshira? Po. Pse? Sepse janë sjell mirë. Unë kam shpreh Lego. Po ti si e sjell? Shumë mirë. Asnjë gabim nuk e bën gjithë vitin? Jo, do doja një qendë, shumë të bukur. Vim babagjysh. Barbie. Ku e gjen dhuratën ti? Me shpetës. Si do ta fillosh letrën? Të lutem, dua një dhuratë. Çfarë dhurate? Një pistolet. Unë do doja një laptop. Kemi mbledhur edhe lekët për laptopin dhe i kemi ndarë lekët. Me kë i ke mbledhur lekët? I kam mbledhur bashkë me motrën time. Kemi dëgjuar mamin, babin, gjyshrit. Gaulle. Gaulle do doje prap. Po të re, ha? Po të re, tamam. Një makinë futurufe. Çfarë do doje për vit të ri? Unë telefon, iPhone, një biçikletë edhe shëndet, lumturi në familje. Një PlayStation. Kështuar festa gjithëve dhe ja kalofshi sa më bukur, kënaqem sa më shumë. Librat më pëlqejnë shumë. Dua të kem sa më shumë libra. Një kostum i rushe dhe bashkë me takat. Titanikun. Ua, anien e madhe të Titanikut? Sepse mi pëlqen. Santa Clausi vendos dhuratat poshtë pemës në të gdhir të 25 të dhjetorit. Dhe në ditën e Krishtlindjeve, fëmijët i gjejnë dhe i hapin ato. Thuhet se në polin e veriut, babagjyshi ndihmohet nga elfët e tij dhe për të shpërndar dhuratat nga drerët. Ndërkohë që përgjatë gjithë udhëtimit, ai bën buzëqeshjen e tij tipike që tingëllon kështu. Ho ho ho! Merry Christmas!
Edhe këtë të martë nuk pati një takim mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës. Nëse vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk arrin marrëveshjen për qeverisjen, atëherë Kosova pritet të shkojë sërish në zgjedhje. Ndjekim Alberta Ashanin. Lëvizja vetëvendosjes si parti e parë nuk ka ultimatum ndaj Lidhjes Demokratike të Kosovës se për sa kohë do të zgjatën diskutimet me këtë avaz të mospajtimeve. Kjo për shkak të shpresave se LDK-ja do të pranoj presidentin konsensual. Ne mbetemi të përkushtuar që të angazhohemi bashkërisht të gjejmë një kandidat konsensual ashtu si kurse e kërkon kushtetuta. Në këtë drejtim, pra pas parasysh edhe faktin që LDK-ja në vazhdimsi janë deklaruar që janë parti institucionaliste, ne shpresojmë e besojmë që ata do t'ju hapin udhë votimit të qeverisë dhe fillimit të punës së institucioneve. Megjithse se u paralajmërua një takim mes Kurtit e Mustafës në ora 13, kjo nuk ndodhi. Pas takimit me strukturat e ngushta të partisë, Mustafa tregoi se nuk është ftuar për bisedime nga Kurti. S'mund të them tash diçka në qoftë se zoti Kurti lajmërohet. Ne me të gatshëmtuar dhe me të vazhdojmë bisedojmë. Nëse partit nuk gjejnë gjuhën e përbashkët, rezultati do të jenë zgjedhjet. Nëse nuk arrin të gjendja për shkak të kërkesave të cilat nuk varen më nga ne, pra përkundër që kemi qenë shumë gjeneroz, ne jemi të gatshëm që të kthehemi edhe një herë tek shtetorët. Ndonë se ky nuk është interesi dhe qëllimi jonë. Betimi deputetëve të legjislaturës së 7 do të bëhet në seancën e së njëjtës, por kuvendi nuk do të jetë i kompletuar pa votimin e kryeparlamentarit dhe nënkryetarëve të tij. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Kjo është krishtlindja më e pazakont në Paris. Kryeqyteti francez vijon të jetë i mbërthyer nga greva për 20 ditësh dhe bisedimet e sindikatave me qeverinë do të rifillojnë vetëm në 7 janar. Grevistët francez janë surprizuar nga donacionet e publikut. Mbështetja financiare për grevistët është rritur dhe një çek prej 250.000 eurosh i është dorëzuar atyre në selinë e sindikatës në Paris. Që nga fillimi i lëvizjes kundër reformës së pensioneve, qindra e mijëra euro janë mbledhur. Mbrëmja e Krishtlindjes ishte e pazakont për Francën, ndërsa vendi ka hyrë në ditën e 20 të grevës së transportit, që ka bërë që shumë kushtës tërmundohet për të takuar të dashurit e tyre për drekën tradicionale, ndërsa të tjerë janë dorëzuar. Protesta kundër reformës së pensioneve ka bërë që mijëra trena të anullohen apo vonohen, ndërsa taksit dhe shërbimet e marrjes së makinave me qera nuk kanë mundur të përballojnë kërkesat. Negociatat me sindikatat javën e kaluar dështuan të gjenin një rrugë të mesme dhe grevistët premtuan se nuk do të kishte armpushim gjatë festave nëse qeveria nuk do të hiqte dorë nga plani për të shkrirë 42 skemat e ndryshme të pensioneve që ka aktualisht Franca në një të vetme. Bisedimet do të rifillojnë më 7 janar. Digital do të na sjell për ditët e festave një ofertë vërtet festive me të cilën do të na njoh tani kolegja jon Sidorela Gjone. Atmosfera e festave të fundvitit ka prekur padyshim familjen Digital, të cilët janë angazhuar për të sjellë tek të gjithë ofertat më të mira në këto festa fundviti. Padyshim që ajo më kryesorja është se gjithçka mund ta përfitoni me 6.000 lekë më pak. Megjithatë, ajo që tërheq më tepër vëmendjen është paketa familjare toksore, 9.900 lekë. Për të gjithë ata të cilët bëhen pjesë e familjes Digital për herë të parë, do të përfitojnë falas dekoderin Flybox e gjithashtu për sportdashësit është falas Europiani i vitit 2020. Për të diskutuar më tepër rreth ofertave të fundvitit që ofron Digital, kemi folur pikërisht me drejtorin e shitjeve, Florbenz Dilaveri, i cili na tregon gjithçka tjetër që duhet të dimë në këtë prag festash. Që këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, ne kemi ardhur me një risi, pra në paketat familjare, përveç se ofrojmë nga 8 ndeshje falas çdo muaj, kemi vendosur edhe një opsion për shikuesit tanë, të cilët mund të zgjedhin nëse do mund bëjnë abonim me paket familjare të thjeshtë apo do mund shikojnë edhe kampionatin evropian të 2020-s. Në zgjedhjen e parë do mund paguajnë vetëm 9.900 lekë, çka është
ulja më e madhe që mundson Digitalbi për paketën familjare toksore. Ulja maksimale është 6.000 lekë, por do t'i zbulojnë të gjitha nëse do shkojnë pranë pikave të Digital dhe atje do kuptojnë që me vërtet viti është shumë i bukur me ne. Për klientët e rinj, për ata që vinë për herë të parë në Digital, sidomos në paketat premium, është menduar ndryshe nga çdo herë tjetër të ofrohet Flybox falas, që është dekoderi më modern dhe do thosha rrisja më e madhe teknologjike në këtë fushë, prandaj s'duhet ta humbi askush rastin. Digital, shtëpia e festave.